Banane? Kam provuar dikur një shumë, shumë kohë më parë. I përshkruar. E morën veshba, vetëm kap bananen! E jo këtu gjë, e më bërë. Shiko për te i gëzove të praruar dhe kërcëlimat e dhëmbëve. Syt, ka një lloj njerëzimi tek ta. Njerëz shpellash. Lumtur t'ju takojm. Kurse ai është gaj? Wow, i rat në ta. Zotit dhe zonja, njerëzit më të mirë, unë jam rritur me shpresën edhe filin. Ata ishin miqt më të ngushtë të prindërve të mi, derisa... Oh, Guy. Në mënyrë më të mirë për të jetuar, miku im. Vogëlusja tigër, ne nuk i ngjitemi kështu në pemë. Oh. Mirë se vini në shtëpinë e njerëzve më të mirë. Doni. Po, po, jemi rritur së bashku. Oh, Don. Oh, a ishte reflektimit. Shtrezën e paniku. Shtrezën e panikut? Don, si ishin kafshë të egra. Dil pa merak. Gaj? Don? Gaj! Që nga ti, je të vëtë. Që nga ti, je këtu? Se... Jo, prit pak, ndalo, mbanë sloth me vete, po ashtu edhe unë baj. Ky këtu që e të rip. Po? Ulala. Jo, po, kjo, po, kurse kjo është ip. Ti e një vajz? Po? Një shoqe. Vajz! Qka që doni ju? Ho, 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 unë e di se qëfar dua. Përveç kësaj. Po? I ham bananet. Vërdet? E? Jo banane? Ha? Por... S'kemi për t'ingrën banane. Qështë dhama? Qështë ndara? Ne më të mirët besojmë se privatësia promovon individualitetin, motë jo zyrtar. Më t'ime, zoti, babi më i mirë. E po birë, është nga kjo anë. E gjitha filloj me një pemë dhe me një ideë.